Mirëmbrëma gjithë, ky është edicioni qendror i lajmeve në Euronews Albania, ju një me titujt kryesor. Aeroporti i Rinasit në normalitet, rikthehen në punë kontrollorët shqiptar, nesër jepet masë sigurisë për 3 kontrollorët arrestuar nga policia. Kryeministri Rama akuzon presidentin Meta se po bën fushat me kriminal dhe gjykatës të përjashtuar nga vetingu Lulzim Basha, paraqet programin për kulturën dhe premtori ndërtimin e teatrit, aty ku ishte dhe ashtu siç ishte. Mbyllje restoranteve dhe qendrave tregtare në Kosovë si pasojë masave shtrënguese, por edhe përmirësimi i motit bën që kosovarat të vërshojnë drejt Shqipërisë për të kaluar fundjavën. Kontrollorët e Alp Control ishin ankuar në gjykatë që në muajin gusht për uljen e pagave dhe për këtë gjykata civile e Tiranës kaloi çështjen për gjykim për të shqyrtuar padinë kundër vendimit të Këshillit Mbikëqyrës. Kontrollorët e Alp Control ishin ankuar që vitin e kaluar për uljen e pagave. Madje përmes sindikatës së tyre ato kishin nisur edhe një betejë ligjore duke paditur në gjykatë vendimin e Këshillit Mbikëqyrës të prillit për uljen e pagave. Don se padia është dorëzuar që në gusht të 2020-s, pas disa seancash përgatitore, dhoma civile e gjykatës së Tiranës vendosi ta kaloj këtë të premte për gjykim. Është një padi që kërkon përmbushjen e detyrimit kontraktor, ajo që është thimi i pagave të papaguara, që nga prilli i vitit 2020, kur është marrë vendimi i Këshillit Mbikëqyrës për uljen e tyre. Kemi kaluar në fazën e shqyrtimit gjyqësor, por kemi një seancë tjetër, vjen gjykimin. Lidhur me 3 kontrollorët e akuzuar për shpërdorim detyre në bashkëpunim, të cilët pritet të njihen me masën e sigurisë në fundjavë, avokati thotë se do të kërkojë shpalljen e palishme të ndalimeve. Nuk e dim akoma se çfarë do kërkojë prokuroria, ajo që do kërkojmë ne është për para punës palishmërie e masës arrestit dhe rrëzimin e gjitha akuzave pasi në gjykimin ton. Më saktë, e vërteta është që është një akuzë e ngritur për qëllime që janë ndryshme nga i respektimit ligjit. Avokati tha se 3 kontrollorët e arrestuar janë në gjendje të rënduar psikologjike, në kushtet kur janë marrë të pandehur vetëm se kanë ushtruar një të drejtë që janë njeh ligji për shpalljen e paaftësisë së përkohshme për punë. Prokuroria e Tiranës ka dërguar në gjykatë kërkesën për 3 kontrollorët e arrestuar. Në Paraburgim vazhdojnë të qëndrojnë 3 kontrollorë, Armando Fezga, Flora Andreca dhe Muhir Mezini dhe akuza që rëndon mbi ta është përdorim dhe tyre kryer në bashkëpunim. Seanca për caktimin e masës së sigurisë ndaj 3 kontrollorëve do të mbahet mëngjesin e së shtunës në orën 8:30. Prokuroria ka kërkuar për Flora Andrecën arrest shtëpie, ndërsa për Armando Pezgën dhe Muhir Mezini ka kërkuar masën e sigurisë arrest në burg. Për grevën e kontrollorëve shqiptar në Rinas ka reaguar dhe Unioni Kontrollorëve të rajonit, kontrollorët nga Slovenia, Kroacia, Bosnia, Maqedonia e Veriut, Serbia dhe Malizi janë solidarizuar me kolegët e tyre në Shqipëri duke bërë thirrje për dialog. Në letrën e tyre, kontrollorët e rajonit shprehen se keq trajtimi dhe burgosja e punojësve të Alp Control nuk i jep zgjidhje kësaj situate, më tej në letër ata shprehen se kushtet e punës për kontrollorët janë para kushti më i rëndësishëm për një trafik ajror të sigurt dhe nxisi negociata me spalve për një zgjidhje. Situatën e pa precedent që u krijua në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit do të analizojmë me avokati Suf Shehu, i cili ndodhet me mua në studio për një bisedë. Zoti Shehu, mirë se erdhët. Mirëmbrëma juve. Fillimisht do ta nisim me çështjen e pagave të kontrollorëve, meqense kjo u tha se ishte dhe piknisja e saj çfarë ndodhi ditët e fundit në aeroportin ndërkombëtar të Rinasit. Kontrollorët e Alp Control në fakt e kanë nisur një betejë ligjore për çështjen e pagave. Dhe pyetja është çfarë mund të ndodhë nëse ata e fitojnë këtë betejë? Nëse ata e fitojnë këtë betejë, ata do përfitojnë pagat të cilët ata kanë kërkuar. Kjo është dhe arsye pse normalisht vihet nëpër gjykatë. Nuk mund të detyroj kurkush që të qëndrojë në punë, nuk mundet në të njëjtën kohë punëdhënësi të detyrohet që të mbajë dikë në punë. Pra marrëdhënia e punës është e mirë përcaktuar që është mbi bazën e vullnetit dhe dëshirën e të dyja palëve. Bazë kriteret e çfarë betejë ligjore. Flasim për një betejë. Në fakt është të kërkuar që gushtin e vitit të kaluar
por që në këtë të premte ajo është, le themi, ka kaluar për gjykim nga ana e dhomës civile e gjykatës së Tiranës, pasi ka patur disa seanca përgatitore. Do të jetë një betejë e thjeshtë, ka pengesa? Kjo është një rast i zakonshëm i marrëdhënieve të punës. Nuk e fakti që këta janë kontrollor të aeronautikës, të kontrollit të hapësirës tonë ajrore, apo çfarë do lloj pune tjetër, ata nuk e bën këtë lloj çështje një çështje krejtësisht jashtëzakonshme. As vlera e tyre pagës, po as në të njëjtën kohë pozicioni i tyre i punës. Dispozitat që zbatojnë janë ato dispozita të cilët deri tani janë zbatuar me qindra në mijëra procese pune të cilët gjykata e Tiranës apo gjykatat e tjera të Republikës së Shqipërisë, gjykata civile kanë trajtuar, kështu që nuk ka asnjë gjë jashtëzakonshme këtë lloj procesi. Dhe normalisht janë procese të cilët realisht nuk kanë as arsye përse të shtyhen, të zvariten apo të zgjaten në mënyrë të tillë, sepse janë procese të cilën më së shumti janë mbi bazën e dokumentave. Shkresave të punëdhënësit apo shkresave të punëmarrësit që i paraqisin njëri tjetrit gjatë marrëdhënieve të punës, prova të cilat ata më së shumti janë shkresore ose filmike. Le të analizojmë pak situatën nga nisja e saj. Pra, që kur nisi, referuar kodit të punës, ju si do ta konsideroni ndërprerjen e punës nga ana e kontrollorëve? Ata i kanë vënë një emërtim grev, por që mund të kishte edhe një ndërprerje në mënyrë të njëanshme, qoftë ajo kolektive. Çështja e fjalës grev në fakt ende nuk është përcaktuar, sepse vetë kontrollorët nuk e kanë përcaktuar një gjë të tillë. Kështu që le ta lëmë. Kushdo është i lirë që të ndërpresë marrëdhëniet e punës kur ai dëshiron. Dhe kushdo i cili ndërpret marrëdhëniet e punës, as nuk mund të do të penalizohet nëpërmjet një procedimi penal, as nëpërmjet një procedimi administrativ. Kodi i punës e përcakton fare qartë se cilat janë pasojat në ato raste kur punëmarrësi largohet nga vendi i punës. Që vetë punëdhënësi në këtë rast është alb kontroli, shoqëria në këtë rast ka të drejtë të kërkojë dëm shpërblimin për shkak të ndërprerjes në mënyrë të pajustifikuar, të paargumentuar ose pa ndonjë shkak nga ana e punëmarrës vetvet. Pra, në këtë rast vetë kodi ka përcaktuar të drejtën e kujdo që të ndërpresë marrëdhënien e punës, qoftë punëdhënësit, qoftë punëmarrësit. Nëse kjo ndërprerje është legjitime ose jo, kjo është diçka tjetër, por pasojat janë të mirë përcaktuara në kodin e punës, që është e vetë një gjë, dëm shpërblimi, dhe asnjë lloj pasoje tjetër. Puna e detyrueshme, pra, që nëpërmjet presionit, apo nëpërmjet procedimit penal, apo ndonjë gjë e tjetër, të detyrohen individët që të qëndrojnë në punë, apo të penalizohen sepse janë larguar nga puna, është krejtësisht e papranueshme, është krejtësisht e ndalueshme. Të gjitha konventet të cilë lidhen për marrëdhëniet e punës në të gjithë rruzullin, janë konvente të cilën në mënyrë kategorike ndalojnë punësimin e detyrueshëm, punën e detyruar, punën e forcuar në këtë rast. Dhe çfarë do lloj represioni që mund të kryejnë ndaj punëmarrësve për qëndruar në vendin e punës jashtë vullnetit të tyre, konsiderohet punë e detyruar, punë jashtë vullnetit të tyre. Kjo është një veprim krejtësisht i papranueshëm. Po, zoti Sheu, tashmë tre kontrollorë. Prokuroria ka kërkuar për ta, për njërën prej tyre arrest shtëpie dhe për dy të tjerë arrest me burg. Sjellja e shtetit është në proporcion të drejtë me ato të punojësve? Shteti është diçka fjalë e madhe. Ky është një veprim iniciuar nga prokuroria rrethgjyqësore dhe nga ana e gjykatës rrethgjyqësore Tiranë. U përfshihet shteti. Ata kanë paraqitur, këta kanë paraqitur një kallëzim. Po. Në vetvete shteti, qeveria ka implikuar më pas në vetvete dispozita penale. Ish kryeministrin Berisha, pra është bërë politike, kështu që prandaj i referohen fjalës shteti. Në vetvete vetë dispozita penale e shpërdorimit të detyrës është një dispozitë së cilit ne juristët e konsiderojmë si një hambar ku mund të futet çfarë do lloj shkelje ose çfarë do lloj situate administrative ose jo gjatë veprimtarisë së punës kur identifikohet një interes publik. Por që të procedohesh penalisht, të arrestohesh sepse nuk do të shkosh në punë për çfarë do lloj arsye, kjo është krejtësisht e papranueshme. Nuk ka asnjë vend të botës ku persona të cilët nuk paraqiten në punë, që nuk shkojnë në punë, apo që ndërmjetësojnë që t'i thonë njerëzve të tjerë që mos u paraqisin në punë, të procedohen penalisht. Kjo gjë është e pakonceptueshme në mendimin tim si jurist. Çfarë do lloj justifikimi që mund t'i vëm, është thjesht një instrument për t'i detyruar njerëzit për të shkuar në punë. Në gjykimin tim, mund të jenë elementet e veprës penale të shpërdorimit detyrës në situata të tjera kur ke një status të posaçëm ligjor, ku nuk zbatohet kodi punës, kur dispozitat përkatëse e urdhërojnë një individ që pavarësisht
mos plotësimi të kërkesave të veta të cilë lidhe me marrëdhënjet e punës, ai duhet të paraqitë, siç është rasti ushtarakëve, siç është rasti oficerëve të policisë, apo individëve të tillë të cilët veprimtaria e tyre është rregulluar me ligj të veçantë. Por për ato subjekte ku prevalon dhe zbatohet plotësisht kodi punës si paketa ligjore për rregullimin e marrëdhënieve të tyre të punës, ti procedosh për shpërdorim detyre është diçka e pa precedent këtu në ndonjë vend botë. Flasim për një tjetër çështje, e cila vlen në fakt dhe ka nevojë për një analizë, për një koment tuaj. Është humbja e gjyqit nga shteti shqiptar me sipërmarrësin italian Francesco Becchetti, qeveria jon thotë se është duke ndjekur sërish rrugë ligjore për ta përmbysur vendimin që u njoftua nga arbitrazhi ndërkombëtar si formës së prerë. Por çështja është, e pyetja është, a ka ende rrugë të pakonsumuara, çfarë mund të bëjë shteti shqiptar ende? Nga ana e sajtit të vetë gjykatës organizatës zbotërore tregtisë në Washington, rezultojnë edhe çështje të tjera të cilët shteti ynë shqiptar ka qenë pjesë, sepse neve kemi nënshkruar marrëveshjen për aplikimin edhe për zbatimin e juridiksionit të gjykatës arbitrazi për çështjen e investimeve të huaja, dhe kjo çështje identifikohet si një çështje mbyllur, pra një çështje ku vendimi është marrë në formë së prerë. Unë nuk e di nëse mund të ketë instrumenta për të kundërshtuar një vendim të formës së prerë dhe referuar edhe akteve të cilët rregullojnë veprimtarinë e gjykatës arbitrazhit pranë organizatës botërore të tregtisë e përcaktojnë të tilla vendime si të barazvlefshme me vendime të formës së prerë të vendit përkatës. Pra në qoftë se brenda territorit të Republikës së Shqipërisë është marrë një vendim i formës së prerë, i tillë duhet konsideruar dhe vendimi i kësaj gjykate. Pra që do të thotë që qeveria shqiptare nuk dinë një instrument për një instrument ligjor për të zhbërë një vendim të formës së prerë. Pra ligjërisht nuk ka, janë deklarata për konsum nuk e di. Politik, nuk e di. Nuk e di këtë pjesë. Por nuk e di që të ketë një instrument për të kundërshtuar një vendim të formës së prerë. Të tillë identifikon vendimin e saj vetë statusi, vetë rregulloria dhe vetë konventa në lidhje me gjykatën e arbitrazhit të organizatës botërore. Është qartë, zoti Sheu, ju falenderoj shumë për intervistën. Presidenti Ilir Meta i ka nisur një letër kontrollit e lartë të shtetit duke kërkuar nisjen e procedurave të auditimit mbi veprimtarinë ekonomiko-financiare dhe organizuese në kompaninë Alp Control. Me anë të kësaj letre, kreu i shtetit kërkon të mësoj shkaqet që kanë çuar në lindjen dhe thellimin e problematikave që shkaktuan grevën e kontrollorëve. Në letrën drejtuar kreut të KLSH-s Erben Sheu, Meta thekson se sipas këtyre të dhënave të bëra publike, përdorimi i fondeve të kompanisë, ndërprerja në masë marrëdhënieve të punësimit, si dhe kufizimi apo pezullimi pa fati të drejtave të fituara prej tyre, nuk përkon me realitetin financiar të kompanisë. Sipas Metës, gjendja as justifikohet nga pandemia e COVID-19, siç kanë pretenduar organe drejtuese të kompanisë. Në një takim me banorët e Paçramit në Shkodër, ambasadore e Suedisë në Shqipëri, Elsa Hastad, shprehu shqetësimin e saj për shitbleren e votës në prag të zgjedhjeve të 25 prillit. Ambasadore e Suedisë në Shqipëri, Elsa Hastad, shprehu shqetësimin e saj për shitbleren e votës në prag të zgjedhjeve të 25 prillit. Nga Shkodra, diplomatia suedeze theksoi rëndësinë e pjesëmarrjes së qytetarëve në procesin zgjedhor. You know, I'm here today because we have the election soon, as you say, and I think election is... E vlerësoj demokracinë. Jemi këtu në Paçram për të marrë këndvështrimin dhe perceptimin e njerëzve në lidhje me procesin zgjedhor. Nuk flasim për shitbleren e votës në takime, por për pjesëmarrjen e komunitetit në procesin zgjedhor. Ambasadorja bëri thirrje për kujdes gjatë fushatës zgjedhore për shkak të demokracisë së brisht që ka Shqipëria. Është shqetësuese fenomeni i shitblerjes së votës. Duhet të keni kujdes, sepse stadi në të cilin demokracia ndodhet është shumë i brisht. Kemi të gjithë një rol, por më të rëndësishëm janë qytetarët. Por shteti duhet të siguroj qytetarëve një proces zgjedhor të mirëfillt. Nuk dua të komentoj përfshirjen e kandidatëve me të shkuar kriminale në zgjedhje. Diplomatja nordike Elsa Hastad ishte sot e pranishme në Paçram të Shkodrës në një bashkëbisedim me banorët sa i takon zgjedhjeve të 25 prillit. Një takim me qytetarët në Sarandë, kryeministri Rama akuzoi presidentin Meta se po zhvillon fushat me subjektet të operacionit Forca e Ligjit, si dhe prokuror dhe gjyqtar të larguar nga vettingu. Nga Saranda, kryeministri Rama akuzoi presidentin Meta se po zhvillon fushat në qarkun e Vlorës me prokuror dhe gjyqtar të përjashtuar nga vettingu. Ka vendosur kandidaturën
dhe zhvillon një fushat skutash me subjektet e OFL-s, premton lart e poshtë se do të nxjerrë njerëzit nga burgu, prokuror e gjykatës korruptuar që u goditën nga vetingu, janë mbledhur dhe lëvizin si një kope hienash, duke u futur zgëqeve. Në një bashkëbisedim me qytetarët në kuadër të fushatës, kryeministri komentoi sërish bllokimin e aeroportit për 48 orë, për të cilin bëri përgjegjës Dyshen Meta Berisha. Janë ata që morën peng aeroportin e Rinasit. Janë ata që janë gati ta djegin nga e parë Shqipërinë, po tjetë nevoja për të arritur synimin e tyre. Kryeministri nuk la as më një ambatuta ndaj kryedemokratit Basha. Kam qenë me të. Kam treguar barsaret e dynjas që mos mazin të gjumi. Kjo është vërtet. Se shkoj shumë vonë. Partia Demokratike ka prezantuar sot programin për artin dhe kulturën. Një pjesë të rëndësishme në këtë program, zëri ndërtimi i Teatrit Kombëtar në vendin ku ai ngrihej dhe ashtu siç ka qenë. Në sheshin për para vëndit ku ndodhej dikur Teatri Kombëtar, Partia Demokratike ka prezantuar sot programin për artin, kulturën dhe trashëgimin kombëtare. Kryedemokrati Basha u zotua se pas 25 prillit, nëse Partia Demokratike do të vinë në pushtet, teatri do të ndërtohet aty ku ishte sipas projektit fillestar të arkitektëve italian. Unë dhe Partia Demokratike zotohemi solemnisht të rindërtojmë Teatrin Kombëtar aty ku ishte, ashtu si që ishte, dhe i pajisur me të gjithë infrastrukturën e nevojshme. Ne angazhohemi ta bëjmë artin, kulturën dhe trashëgimin kulturore të aksesueshme për gjithë, jo vetëm si një drejtë themelore njeriut, por dhe si një faktor themelor për një shoqëri më të shëndetshme, më tolerante, më gjithë përfshirëse. Plani opozitës për 4 vitet e ardhshme nëse fiton zgjedhjet është që buxheti për këtë sektor të shkojë 2%. Objektivi politik i programit Akt 2% së pari është akt dhe kulturë aksesueshme për këdo, jo vetëm si një drejtë humane, por si një faktor themeltar për një shoqëri më të shëndetshme, ligji për trashëgimit kulturore dhe muzet. Sigurisht që do të rishikohet duke vendosur në thelb zbatimin e mekanizmave funksional me qëllim ruajtjen, promovimin dhe veçanërisht mirë administrimin e qëndrueshëm dhe transparent, do të fitojnë statusin e Teatrit Kombëtar, Teatri Migjeni në Shkodër, Andon Zako Çajupi në Korçë, Petro Marko në Vlorë. Biblioteka Kombëtare do t'i nënshtrohet një rikonstruksioni të thellë për të mundësuar zgjerimin dhe shtimin me mjedise të reja e bashkohore e kushte të tjera të domosdoshme për të realizuar abdetimin e saj në nivellet krahasueshme me bibliotekat në Europë. Reformimi thellë funksional i institucioneve të artit dhe të kulturës. Gratë dhe vajzat përbëjnë 49.5% të votuesve në zgjedhjet e 25 prillit. Së fundmi, disa organizata në mbrojtje të grave dhe vajzave kanë ndërmarrë një nismë ndërgjegjësimi mbi rëndësinë e votimit. Qytetarët prej ditësh teksa i drejtohen furrave të bukës, por përballen me mesazhin vota jote vlen po aq sa punët e shtëpisë. I stampuar në ambalazhin e bukës, ky mesazh synon ndërgjegjësimin e grave dhe vajzave për rëndësinë e përfshirjes së tyre në votime. Ne menduam pse jo. Hajde dhe të futemi brenda familjeve shqiptare, sikur sado pak të sensibilizojmë, por jo vetëm dhe të motivojmë të gra dhe vajza të shkojnë dhe të marrin pjesë në proceset e votimeve. Dhe vetë titulli i nismës si kauzë është vota jote vlen Kjo nismë nuk është ndërmarrë vetëm në Tiranë, por edhe në rrethet e tjera të vendit. Faktikisht jemi surprizuar nga Librazhdi, pasi ka pasur një përqafim mjaft të madh, jo vetëm për gratë dhe vajzat, por gjithashtu dhe për burrat dhe djemtë, të cilët e kanë përqafuar si nismë duke na thënë do t'ju luteshim na vini sërish në Librazhd me ide të tjera, me nisma të tjera për të drejtat e grave. Në zgjedhjet e 25 prillit, 49.5% e votuesve janë gra dhe vajza. Për Gjurnjuz Albania, ata bëjnë thirrje për pjesëmarrje në votime dhe shprehje të vullnetit të lirë. Bëjnë thirrje të gjitha grave dhe vajzave shqiptare të votojnë se mos u shkojë vota kot. Është gjynat mos votojmë. Atë parti që dëshiron, po, duhet votojmë. Do votojmë. Se mos votojmë, do votojmë. Gjitha gratë dhe vajzat
duhet të votojnë për atë që duan. Këtu detyrë qytetare që duhet të votojmë. Ju keni votuar gjithmonë? Po, që kur kam moshën. Të gjithë noterët, zëvendës noterët dhe kandidatët për t'u licencuar në këtë profesion do t'i nështrojnë kontrollit të pastërtisë së figurës dhe integritetit profesional. Qeveria kërkon verifikime dhe përlidhje të mundshme të tyre me personat të përfshirë në krime. Kontroll për integritetin dhe besueshmërinë e noterëve dhe marrje masash për t'u hequr licencën ose për t'i mbajtur në sistem. Ky është propozimi i fundit i Ministrisë së Drejtësisë, e cila ka hedhur për konsultim publik disa ndryshime në ligjin ekzistues për notarinë. Në relacion theksohet se Shqipëria është përfshirë në listën e vendeve nën monitorim të shtuar, e njohur si lista gri për sa i përket pastrimit të parave, ndaj duhen ndërmarr masa shtesë deri në revokim të licencës së noterit që ka abuzuar me firmën e tij. Verifikimet në këtë profesion pritet të nisin pas miratimit të ndryshimeve dhe të edhe zëvendës noterët. Në projekt akt janë përkufizuar dhe termat kontakt i papërshtatshëm, lidhjet e ngushta familjare, personi përfshirë në krimin e organizuar, me qëllim krimin e kushteve për verifikim nëse subjektet gëzojnë integritet dhe besueshmëri. Pra, ligji do të detyrojë të gjithë kandidatët që përveç vërtetimit të gjendjes gjyqësore, të dorëzojnë edhe formularin e pastërtisë së figurës, ku të provojnë se nuk kanë patur kontakt me persona të përfshirë në akte korruptive apo elemente të krimit të organizuar. Ndryshimet janë rekomanduar nga Njësia Europiane kundër pastrimit të parave, Manival, ndërsa vettingun për këtë kategori do ta kryejë Ministria e Drejtësisë. Përkujtojmë zhvillimet kryesore të ditës, aeroport i Rinasit në normalitet, rikthehen në punë kontrollorët shqiptarë, nesër jepet masë arrestit për tre kontrollorët e arrestuar nga policia. Kryeministri Rama akuzon presidentin Meta se po bën fushat me kriminal dhe gjykatës të përjashtuar nga vettingu. Lulzim Basha paraqet programin për kulturën dhe premton rindërtimin e teatrit aty ku ishte dhe ashtu siç ishte. Pas pak në lajme vazhdojnë tensionet në kufirin midis Ukrainës dhe Rusisë, ndërsa kancelare gjermane Angela Merkel i kërkoi Vladimir Putin të ndalojë grumbullimin e trupave ruse pranë kufirit me Ukrainën. Kryetaria e Komitetit Ekspertëve Mira Rakacolli tha për Euronews Albania se pavarësisht rënjes së numrit të shtruarve në spitale, nuk ka asnjë urdhër për mbylljen e spitalit COVID-4. E lidhur me efektshmërinë e vaksinës kineze, Rakacolli tha se Sinovac parandalon vdekshmërinë në 100%. Spitali COVID-4 në Tiranë nuk është mbyllur. Kështu ka përgënjeshtruar për Euronews Albania zëvendës ministre e shëndetësisë Mira Rakacolli, lajmet e publikuara së fundmi mbi mbylljen e tij. Ka rënë numri i shtrimeve, ka rënë në mënyrë të ndjeshme, por spitalet hapen edhe mbyllen me urdhra dhe nuk ka asnjë urdhër për mbylljen e COVID-4-s. Se i përket vaksinimit me dozat kineze Sinovac dhe efektshmërisë së saj, Rakacolli theksoi se kjo vaksinë e parandalon vdekshmërinë në 100%. Vaksina Sinovacut e ka parandaluar 100% vdekjen nga koronavirusi dhe në ato që quhet i sëmur ose infektuar realisht, jo shkencërisht thjesht me PCR, por realisht i sëmur e ka efikasitetin mbi 80%. Kjo është ajo që është dokumentuar. Kryetaria e Komitetit të Ekspertëve solli në vëmendje mos respektimin e masave gjatë fushatës, pasi sipas saj, nëse qytetarët do të vijojnë të marrin pjesë në grumbullime, situata epidemiologjike mund të ndryshojë. Paraqitja në spital në një fazë shumë të avancuar të sëmundjes është duke u cilësuar nga mjekët e Maqedonisë së Veriut se një prej shkaqeve kryesore që kanë sjellë edhe numrin e lartë të fataliteteve. Ndërkohë, kapacitetet spitalore janë drejt ezaurimit. Maqedonia e Veriut po përballet me një val të tretë të pandemisë COVID-19 pasi prej më shumë se 20 ditësh rastet e infektimeve e kalojnë shifrën 1000, ndërsa numri i vdekjeve në 5 ditët e fundit është mbi 200 persona. Procesi i vaksinimit në Maqedoninë e Veriut ka nisur por me ritme të ngadalta. Shifrat tregojnë se në rang kombëtar vetëm 0.8% e popullsisë ka pasur mundësinë të vaksinohet. Sipas mjekut infektolog Aliriza Osmani, situata është vështirësuar akoma më shumë nga vetësjellja e pacientëve që paraqite në spital në fazë shumë të avancuar të sëmundjes. Edhe pse ka një farë terapie standard në rekomandimet botërore të cilët parashiken pacientet, mirë po prapë se prapë pacientat janë se cili ka një veçurit të caktuar të vetën dhe nuk mund të marim si unblock pra të gjithë të mjekohet me të njëjtën terapi.
varsisht se ata kanë komorbiditete të ndryshme, gjendjen në të cilën vinë pak si të vonuar, jo pak them ndoshta edhe pak më tepër se sa duhet. Presin dhe kur vinë shumë në gjendje të vështërsuar. Për infektologun nga Shkupi, kjo sjellje e qytetarëve të infektuar ka ndikuar edhe në përballimin e situatës nga bluzat e bardha, ndërkohë që kapacitetet janë drejt ezaurimit. Fluksi i madh i pacientëve që vinë në kontroll tek ne dhe na e pamundsojnë ndoshta ata të cilët janë të rënë të i shikojnë pak më tepër për shkak se personeli është kronikisht i lodhun, pavarësisht se kush janë, domethënë pa si mjekët, ashtu edhe motrat, personeli i mesëm shëndetësor, gjithë janë të lodhur kurse fluksi i pacientëve që te i masë e i ma. Është e vërtetë se pasqyra e rëndë e pacientëve, ajo reflektohet të gjithë, por friga të secili pacient veç në i vështëson edhe neve punës. Kryeqendra e Maqedonisë së Veriut, Shkupi rezulton qyteti me numrin më të madh të personave aktiv me COVID-19. Kjo ka shtyrë autoritetet që ta shpërsojnë masat për parandalimin e përhapjes së virusit, duke risjell orën policore dhe mbylljen e bizneseve. Fundjava me mot të mirë, por edhe kufizimet për shkak të numrit të lartë të infektimeve në Kosovë kanë bërë që qytetarët e vendit fshin të dynden drejt qyteteve shqiptare. Për këto arsye, në pikën kufitare të Morinës janë krijuar rast gjata të automjeteve që kanë hyrë në tokën shqiptare. Ashpërsimi i masave kufizuese anti-Covid në Kosovë ka bërë që shumë qytetarë të dynden drejt Shqipërisë për të kaluar fundjavën. Kjo ka sjellë rradh të gjata mëngjesin e së premtes në pikën kufitare të Morinës. Qytetarët kanë shfrytëzuar edhe kohën e mirë me diell për të pushuar gjatë fundjavës në bregdetin shqiptar. Po shkojmë ndosh. Për fundjavë, a? Për me pushu. Me pushu mirë, a? Po mirë. Për shkak kosa, po pse janë masat më të kufizuese në Kosovë? Me pak po dalin edhe vështiru pak edhe me punu shvenalon atje, këto po dali me shëtitin. Po shkojnë për weekend, për kohë kërtë shefit. A cila është arsyeja, për kohët mirë, apo pëse ka masa të reja në Kosovë? Për kohët mirë. Për kohët mirë, ajo për masa të reja? Jo, për masa ka edhe në Shqipëri masa. Vesh për shefit për shkojnë. Vetëm për shefit, a? Kjo për shkak se është koha mirë, apo pëse Kosovë? Koha e mirë, jo, vesh për shkak kohës. Në Kosovë, nga e mërkura, kanë hyrë në fuqi masat e reja anti-Covid, dhe ndër shkaqet kryesore për krijimin e rradhëve të gjata në kufi, duket se është bërë fakti i mbylljes totale të gastronomisë, ku përfshihen baret dhe restorantet. Kjo edhe për faktin se Shqipëria është i vetmi shtet ku qytetarët e Kosovar nuk kanë nevojë për test PCR negativ për të kaluar kufirin. Provimet e lirimit për klasat e 9-ta pritet të fillojnë në 16 qershor. Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë ka njoftuar sot se në këtë datë do të zhvillohet provimi i parë për klasat e 9-ta, që do të jetë ai gjuhë shqipe. Në 24 qershor nxënësit do të japin provimin e dytë atë të lëndës së matematikës, ndërkohë që provimi i tretë i gjuhës huaj do të jepet në datën 25 qershor. Provimet do të nisin në orën 10 dhe do të zgjasin 2 orë 30 minuta. Sa kaq, nxënësit mbetës kanë të drejtë japin ato në sesionin e dytë. Pas procedurave të parashikuara në rregulloren për zhvillimin e provimeve. Vaksina amerikane Johnson & Johnson është nënshtruar një procesi hetimor nga autoritetet përgjegjëse, pasi sikurse me vaksinën AstraZeneca, edhe ajo ka shkaktuar mpiksje gjaku tek pacientët që kanë marrë atë. Rastet e konstatuara janë 4, njëri prej të cilëve ka rezultuar fatal. Një tjetër vaksinë anti-Covid po hetohet. Procesi ka nisur pas 4 rasteve serioze të mpiksjes së gjakut pas marrjes së Johnson & Johnson. Vaksina në fjalë po përdoret vetëm në Amerikë për momentin, por si Johnson & Johnson ashtu dhe AstraZeneca përdorin të njëjtën teknologji. Ndërkohë, Agjencia Europiane e Barnave deklaron se po shqyrton 4 rastet e pacientëve që morën dozën e Johnson & Johnson, pasi një prej tyre rezultoi fatal. EMA po heton edhe nëse ka rrjedhje lëngjesh nga enët e gjakut kur merret vaksina e AstraZeneca. Kjo pasi 5 raste u raportuan ku presioni i gjakut ra dhe i indet u fryn. Agjencia e lajmeve AFP raportojnë ndërkohë se Komisioni Europian do të negocioj marrjen e 1.8 miliard dozave të brezit të dytë të vaksinave. Autoritetet mendojnë se ato janë e ardhmja e luftës kundër Covidit dhe shpresojnë se do të mbërin më vonë gjatë vitit.
Një studim i fundit zbulon lidhjen mes ekspozimit ndaj diellit dhe COVID-19. Për më shumë informacion, ndiqni Gretën te Kubi. Po, Bruna, një studim i cili vjen faktikisht nga Universiteti i Edinburgh tregon se ka një lidhje mes COVID-19 edhe rrezeve të diellit, pra ekspozimit të njerëzit ndaj këtyre rrezeve, duke thënë se ekspozimi i gjatë në diell ul rrezikun e vdekjeve nga COVID-19 sipas një studimi të cilin e kanë kryer së fundi, duke thënë se njerëzit të cilët jetojnë në zona me diell me nivel të lartë të ekspozimit ndaj rrezeve ultraviolet kanë më pak vdekje nga COVID-19 krahasuar me ato vende të cilat kanë më pak diell, pra janë më pak të ekspozuar. Duhet thënë se lidhur me këtë studimi është kryer kryesisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku janë parë dhe analizuar vdekjet të cilat janë regjistruar nga COVID-19 në periudhë janar-prill të vitit 2020 dhe janë studiuar dhe ja është parë në fakt është vëzhguar në 2474 qarqe të Shteteve Bashkuara të Amerikës për të parë dhe ekspozimin e tyre ndaj diellit, duke thënë se edhe duke arritur në konkluzionin se njerëzit të cilët jetonin në zona me nivel të lartë ekspozimit ndaj rrezeve ultraviolet kishin rrezik më të ulës të vdekjeve nga COVID-19, por duhet thënë që studiuesit kishin thënë që e njëjta provë të kësaj natyre ishte bërë edhe në Angli dhe Itali dhe rezultatet ishin po të njëjta. Këtë në fakt e lidhin me faktin që ekspozimi ndaj rrezeve të diellit bënte që lëkura të çlironte oksidin nitrik dhe kjo lidhej me faktin që zvogëlimi i aftësive të virusit SARS-CoV-2 të riprodhohej, sikurse ishte gjetur në disa studime të mëparshme laboratorike dhe kanë dhënë disa të dhënat e tjera lidhur me COVID-19, duke thënë se rritja e ekspozimit ndaj rrezeve të diellit lidhej me përmirësimin e shëndetit kardiovaskular, duke thënë se sillte presion më të ulët të gjakut dhe sillte edhe faktin që do të kishte më pak goditje në zemër. Dhe për sa i përket lidhjes që shpesh herë është përmendur dhe në studime të mëparshme për sa i përket lidhjes së COVID-19 dhe vitaminës D, këta studiues të Edinburgut kishin thënë se ulja e vërejtur e rrezikut të vdekjes nga COVID-19 nuk kishte të bënte as pak për sa i përket lidhjes që mund të kishte me vitaminën D. Faleminderit Greta për këtë informacion e lidhur me këtë studim të fundit për sa i përket lidhjes që ekziston mes rrezeve të diellit dhe COVID-19. Shkojmë zhvillimet tona në Kosovë me një çështje e cila ka marrë goxha vëmendje, kështu presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, por dhe kryeministri Albin Kurti ka reaguar ashpër ndaj vendimit të organizatës Europa Nostra pas përfshirjes së manastirit të Deçanit në listën e 7 monumenteve më të rrezikuara për vitin 2021. Sipas dyshes Osmani Kurti, pretendimet për kërcënime nga ekstremistë lokal dhe ISIS janë të pasakta, ndërkohë që janë shprehur për një agjent të fshehtë politike që fshihet pas këtij veprimi. Manastiri i Deçanit është kthyer në qendër të vëmendjes pas letër këmbimit që presidentja e Kosovës Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë pasur me organizatën Europa Nostra. Ka qenë pikërisht kjo organizatë që e ka përfshirë manastirin e Deçanit në listën e 7 monumenteve më të rrezikuara për vitin 2021. Rreziqet e dhëna si argument nga Europa Nostra janë kundërshtuar nga presidentja Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti. Në një letër ata i kanë sqaruar organizatës Europa Nostra se arsyet që ka parashtruar në marrjen në mbrojtje të manastirit të Deçanit nuk qëndrojnë, janë të egzageruara dhe të pabazuara në fakte. Në sulmet e pretenduara ndaj manastirit, gjua e përdorur nga nominuesi është e pasakt, duke qënë edhe tendencioze dhe papranueshme. Termi ekstremistët lokal është cilësimi e egzageruar qëllimshëm, ndërsa sulmi i pretenduar nga organizata terroriste ISIS është totalisht i pabazuar në fakte. Kjo gju na bën të besojmë se teksti i nominimit nuk ka ndjekur linjë profesionale të argumentimit dhe ka devijuar në përmbajtje me ngarkesa politike dhe propaganduese. Dëshmia më e mirë është mungesa e burimeve të besueshme mbi të cilat bazohen këto konstatime tendencioze. Dyshja Osmani Kurti kanë vazhduar më tej në letrën e tyre duke hedhur dyshime se pas kësaj lëvizje të organizatës Europa Nostra fshihen agjenda politike. Në tekst, çuditërisht bëhet përpjekje për të vendosur një ndërhyrje mes nevojës për mbrojtjen e manastirit dhe bisedimeve politike mes Kosovës dhe Serbisë. Programi juaj 7 më të rrezikuarat nga themelimi në 2013-ën ka ngritur alarme për rrezikun që i ka nosej monumenteve të rëndësishme. Megjithatë, mendojmë se ky është rasti i parë kur programi mund të përdoret si mjet për të shtyrë përpara një agjent të fshehur dhe aspak parimore, që as nuk ka të bëjë me trashëgimin kulturore. Nëse kalon ky do të jetë një precedent shumë i rrezikshëm. Politizimi i teskajshëm i trashëgimisë kulturore nuk u shërben kauzave të drejta.
por interesave të veçanta të shteteve që keq përdorin platformat europiane dhe ndërkombëtare të bashkëpunimit kulturor në shërbim të paqes e prosperitetit të përgjithshëm. Manastiri i Deçanit, me sa duket, do të jetë edhe detyra e parë e rëndësishme me të cilën do të përballet ministri i sapo emëruar i kulturës, rinisë dhe sportit në Kosovë, Hajrulla Çeku. Në një reagim në rrjetet sociale, Çeku është shprehur se nga të gjithë monumentet e rrezikuara të Kosovës, vetëm Manastiri i Deçanit nuk i ka noset asnjë rrezik. Por a është vërtet i rrezikuar Manastiri i Deçanit? Ne kemi tani në lidhje të drejtë për drejtë zotin Sali Shoshi, që është drejtori i organizatës Trashëgimia Kulturore pa kufi në Kosovë. Zoti Shoshi, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Çfarë të vërtet kanë lajmet për një rrezik të mundshëm të Manastirit të Deçanit si monument kulture që të çojë në një reagim edhe të organizatës europiane për trashëgimin kulturore? Në fakt, unë e kom përcjellë këtë proces që nga lista e ngushtë kur është publikuar me datën 10 dhjetor të vitit të kaluar, ka qenë një listë prej 12 lokaliteteve, lista e ngushtë pra para shpalljes finale të listës me 7, dhe qysh në atë kohë ne kemi reaguar si organizatë me një letër në Europa Nostra, pastaj kemi pasur edhe një takim virtual me Europa Nostra, dhe kemi thënë që argumentet që ata i kanë vendosur në deklaratën e arsyetimit janë të pabazueshme, pra janë më tepër janë propagandë, cilën ne kemi dëgjuar tash disa vite nga qeveria e Serbisë. Pra kemi thënë që Europa Nostra, një organizatë e themeluar me qysh në vitin 1963, ka qenë instrument, shëndrur në një instrument politik ose propagandues i qeverisë së Serbisë. Janë tri çështje të cilat janë ngritë në deklaratën e tyre: është çështja e sigurisë, cilët ju sapo e përmendët. Pra, aty ka pas një fjali në deklaratën e Europa Nostrës që Manastiri i Deçanit është sulmuar nga organizata ISIS. Në fakt, kjo nuk është e vërtetë. Ne kemi konfirmim nga organizatat e sigurisë Kosovë, edhe ndërkombëtare dhe vendore, që në vitin 2016 ka pas një grafit me parula ekstremiste fetare, mirë pa autoret asnjëherë nuk janë identifikuar dhe për këtë arsye nuk dihet nga dhe si ka ardhur. Çështja e dytë, e cila është ngritur në deklaratën e Europa Nostrës, ka qenë çështja e rrugës nacionale Deçan-Plav, e cila ka qenë një rrugë e planifikuar nga qeveria e Kosovës të ndërtohet nga Deçani për në Plav. Mirpo kjo çështje është ka përfunduar vitin e kaluar me një ujdi në mes të Kishës Ortodokse Serbe dhe qeverisë së Kosovës. Ujdia thotë se kjo rrugë nuk do të kalojë në hapësirën e manastirit, pra do të ketë një bypass, pra një anashkalim. Dërsa çështja e tretë në arsytimin e Europa Nostrës ka qenë me një kontest pronësor në mes të Manastirit e Deçanit dhe komunës e Deçanit, e cila ka përfunduar prapë me një epilog nga gjykata kushtetuese, ku është dhënë e drejtë Manastirit e Deçanit. Për juve, për publikun shqiptar, ndoshta është me rëndësim fakti që Kosova pas pavarësisë ka miratuar një ligj, i cili quhet Ligji për zonat e veçanta të mbrojtura, dhe ky ligj garanton që Kisha Ortodokse Serbe ose Kleri Ortodokse Serbe Kosovë të jetë pjesëmarrës aktiv në vendimarrje, në raport me zhvillimet që bëhen në trashëgiminë kulturore që ka rëndësi edhe për komunitetin serb. Pra ka mekanizma, instrumente ku ata janë pjesë e saj, veçse ata në fakt janë vendimarrës dhe mund të jenë, si me thonë, pjesë e zgjidhjes së problemeve. Po, në fakt, kryeministri Kurti, por dhe presidentja Osmani, në reagimet e tyre sot lënë të kuptohet për skenar të tjerë që nuk lidhen me monumentet e trashëgimisë kulturore, pra apo përdoren monumentet e kulturës si objekte për të trazuar ujrat e nacionalizmit në Kosovë? Ne kemi parë tash 20 vite që trashëgimia kulturore është instrument politik propagandus, por ne nuk kemi besuar dhe mendoj që është kjo është një skandal se si një organizatë që është Europa Nostra bie prej e këtyre propagandave. Ne kemi përcjell tash gjithë këtë proces dhe kemi parë që raportet me të cilat e shërbyen Europa Nostra janë raporte propaganduese nga qeveria e Serbisë. Pra, realiteti, gjendja në terren është krejt ndryshe. Manastiri i Deçanit si vlerë e trashëgimisë kulturore me në përmasa botërore, e cila gjendet në territorin e Kosovës, është i sigurt, nuk ka asnjë rrezik. Përkundrazi, është i trajtuar jashtëzakonisht mirë dhe siç e thash, kleri ortodoks është pjesë e vendimarrjes për manastirin. Zoti Shoshi, ju falenderojmë shumë për intervistën në Euronews Albania. Faleminderit që na dhatë mundësi. Faleminderit.
Gazetari grek Yorgos Karaivas është qelluar për vdekje jashtë shtëpisë së tij në Alimos. Mediat greke raportojnë se ngjarja e rënë ndodhi menjëherë pasi gazetari doli nga emisioni ku ishte i ftuar dhe po raportonte në lidhje me një krim tjetër që tronditi Greqin ditët e fundit për vrasjen e dy fish të dy vëllezërve. Paraprakisht dyshohet se gazetari është ekzekutuar me armë silenciator. Pistat e mundshme të hetimit do të drejtohen në bazë të profesionit të tij, ku ai shpesh ka folur rreth disa vrasjeve të bujshme në shtetin fqinj. Oficerët e policisë kanë shkuar në vend ngjarje për të hetuar rastin, ndërsa po punohet për kapjen e autorëve. Ka ndruar sot jetë në moshën 99 vjeçare princi Filip. Por kush ishte princi Filipe dhe pse i njohur më shumë si bashkëshorti mbretëreshës, ai është një personalitet shumë i vlerësuar. Janë të arsuar në ushtri që në moshë të re ai spikati në aksionet heroike në luftën e dytë botërore, ndërsa arriti në martesën me monarken 21 vjeçare me të cilën pati 4 fëmijë. Duka i Edimburgut, i njohur ndryshe edhe si bashkëshorti më i famshëm në botë, ndroi jetë në moshën 99 vjeçare. Ai kaloi 7 dekada nën hijen e bashkëshortes së tij, mbretëreshës Elisabeta e dytë. Por personaliteti i tij i fortë tregoi se ai nuk ishte thjesht një bashkëshort profesionist. Po atëherë, kush ishte njeriu që martua me monarken? Duka, i njohur edhe si princi Filip, nuk ka qenë kur në linjë për fronin që u takon fëmijëve të tij dhe nuk ka mbajtur kur titullin e mbretit. Kjo pasi në mbretërinë e bashkuar një grua që martohet me monarkun mund të marrë titullin e mbretëreshës, por një burr që martohet me mbretëreshën nuk mund të marrë titullin e mbretit. Elisabeta e dytë dhe princi Filip patën 4 fëmijë së bashku: princin Charles, princeshën Anne, princin Andrew dhe princin Edward. Gjithashtu Filipi jetoi mjaftueshëm për të parë 8 nipërit e tij të rriten dhe të pres 10 stërnipër. Vet ai lindi më 10 qershor të vitit 1921 në ishullin grek të Korfuzit. Fëmia i parë dhe djali i vetëm i princit Andrew të Greqisë dhe princeshës Alice të Batenburgut. Trashëgimia e bëri atë princ të Greqisë dhe Danimarkës, por vitin që pasoi familja e tij u dëbua nga Greqia pas një grushti shteti. Fëmijëria e tij u karakterizua nga një seri episodesh të errta. Në vitin 1930, në moshën 8 vjeçare, e ëma ushtrua në një spital psikiatrik pas një zaurimi nervor, ndërsa jati u strehua në jug të Francës me një partnerë të re, duke e braktisur. Të afërmit e së ëmës e rritën dhe u kujdesën për të, dhe ai mori mbiemrin e tyre Mountbatten. Në vitin 1937, një nga motrat e tij, Cecilia, vdiq në një aksident ajror me bashkëshortin gjerman dhe dy fëmijët. Kur Filipi mbaroi shkollën, Britania ishte në prag të luftës me Gjermaninë. Ai u bashkua me marinën mbretërore britanike, ku rezultoi një katet i shkëlqyer dhe doli më i miri i regjimentit të tij. Kur mbreti George i 6 kreu një vizitë në marinë në vitin 1939, Filipi u ngarkua me detyrën e argëtimit të vajzave të tij, princeshat Elizabeth dhe Margaret. Ai do të linte për shtypje monarkes aso kohë vetëm 13 vjeçare. Princi shërbeu në luftën e dytë botërore kur ishte vetëm 21 vjeç dhe mori pjesë në aksione të shumta, kryesisht në Oqeanin Indian. Në të njëjtën kohë ai mbajti kontaktet me princeshën dhe krishtlindjen e 1943-shit qëndroi me familjen mbretërore. Mbreti George i dha atij lejen për të martuar me të bijën, dhe ditën e dasmës 20 nëntor 1947 ai u shpall duka i Edimburgut, një mbiemër me të cilin do të njihej gjerësisht në pjesën tjetër të jetës. Aso kohë ishte vetëm 26 vjeç, ndërsa bashkëshortja 21 vjeç. Ambicjet ushtarake të Filipit u tkurrën, pasi mbretëresha e re Elizabeth e donte bashkëshortin pranë vetes. Një sherr mori jetë në fillim të viteve 50, kur ai donte që familja mbretërore të merrte mbiemrin e tij, Mountbatten, por mbretëresha insistoi që atyre të mbetej mbiemri Windsor. Në pallatin Buckingham, ai u karakterizua nga prirjet për të mbajtur vetë valixhet dhe për të gatuar vetë vaktet e tij me një tigan elektrik, derisa mbretëresha u ankua për erën që vinte. Ai adhuronte sportet me kuaj dhe ishte një ndër 4 lojtarët më të mirë të polos në mesin e viteve 60 në Britani. I pyetur për kontributin e tij për Britaninë, princi Filip është përgjigjur gjithmonë hapur: "Mendoj se kam bërë maksimumin tim. Disa njerëz mendojnë se mjafton, të tjerët mendojnë se jo. Çfarë mund të bësh? Nuk mund të ndryshoj mënyrën time të të bërit të gjërave. Është pjesë e stilit tim të jetesës."
Shtojnë edhe mëtej tensionet mes Kievit dhe Moskës, teksa të dyja shtetet vazhdojnë të dislokojnë trupa ushtarake nuk ufime rajonin autonom të Donbasit. Ditën e djeshme, kancelare Gjermane Angela Merkel zhvilloi një bisedë telefonike me presidentin rus Vladimir Putin. Vazhdojnë të rriten tensionet midis Kievit dhe Moskës, teksa dy shtetet vazhdojnë të dislokojnë trupa ushtarake në kufi në rajonin autonom të Donbasit. Pas vizitës së presidentit Ukrainas Vladimir Zelenski në rajonin e Donjeckut, ku ndodhen rreth 15.000 trupa ukrainase, zyrtari rus Dimitri Kozak deklaroi se trupat ruse janë gati të përballojnë çdo sulm eventual. Situata në rajonin e Donbas është duke u përkeqësuar dhe këtë e shohim të gjithë. Komandantët dhe ushtarët tan janë vënë në sulmin e snajperistëve rus. Kufiri, i njohur si via e kontaktit midis Ukrainës dhe territoreve të saj separatiste në rajonin lindor të Donbasit, është mbyllur që nga marsi viti 2020. Sot çdo gjë varet nga fuqia e zjarrit. Nëse ekziston situata, siç e quan presidenti ynë e një Srebrenice, ne do të jemi të detyruar të mbrohemi. Forcat ushtarake që ndodhen në kufi janë stërvitur mjaftueshëm në 7 vite luftime, sa për të përballuar çdo lloj sulmi. Ditën e njëjtë, kancelarja gjermane Angela Merkel telefonoi presidentin rus Vladimir Putin duke i kërkuar të tërhiqte trupat ruse nga zonat kufitare me Ukrainën. Të dy shtetet kanë nënshkruar në vitin 2014 marrëveshjen e Minskut, e cila do të shërbente për të garantuar paqen në rajon, por që tani duket shumë larg qëllimit të saj. Mungesa e oksigjenit ishte arsyeja për vdekjen e George Floyd dhe jo mbi doza. Këtë konfirmoi mjeku i cili dëshmoi në gjyqin për vrasjen e afroamerikanit. George Floyd vdiq nga mungesa e oksigjenit gjatë arrestimit të tij. Ishte kjo dëshmia e mjekut në gjyqin që po zhvilloi ndaj ish oficerit të policisë Derek Chauvin në Minneapolis. Duke kundërshtuar mbrojtjen doktor Martin Tobin, tha se fentanili nuk shkaktoi vdekjen e Floyd. Ai hodhi poshtë teorinë se përdorimi i drogës e problemet shëndetësore shkaktuan vdekjen e tij. Ish polici Chauvin 45 vjeç u filmua duke u gjunjëzuar në qafën e Floyd për më shumë se 9 minuta. Pamjet e Chauvin mbi qafën e afroamerikanit shkaktoi protesta globale kundër racizmit, por dëshmia e mjekut rëndon edhe më shumë mbi ish oficerin, i cili është në gjysh për vrasje dhe ka mohuar akuzat kundër tij. I pyetur nga prokurorët nëse kishte vënë re shenjat të mbi dozës, miku Tobin u përgjigj duke theksuar se nuk kishte parë një provë të tillë. Shkaki i vdekjes ishte niveli i ulët i oksigjenit që shkaktoi dëmtimin e trurit dhe bëri që zemra të ndalonte. Sigurisht në momentin që po flisni, po merr frym, por nuk ju tregon se do të marr frym 5 sekonda më vonë. Me fentanil, ritmi i frymarrjes duhet të ulet në rreth 10, në vend të kësaj është në mes të nivelit normal. Kjo është java e dytë e zhvillimit të gjyqit dhe pritet të zgjasë një muaj. Javën e ardhshme, pritet që mbrojtja të nisë argumentet e saj. Ministri egjiptian i antikiteteve publikoi disa foto të një qyteti antik të zbuluar në shkretëtirën e Luksorit, në atë që arkeologët e përshkruajnë si zbulimin më të madh në Egjipt dhe që daton në periudhën e art të faraonëve 3000 vite më parë. Arkeologët egjiptian kanë zbuluar atë që besohet të jetë qyteti më i madh antik i gjetur në Egjipt, i varrosur në rër për mijëra vjet. Ekspertët thanë se ishte një nga gjetjet më të rëndësishme që nga zbulimi i varrit të Tutankamunit. Egjiptologu i famshëm Zahi Hawass njoftoi zbulimin e qytetit të artë të humbur, duke thënë se vendi u zbulua afër shkretëtirës Luksor, shtëpia e luginës së mbretërve. Gjatë gërmimeve janë zbuluar edhe sende argjendarie si unaza së bashku me enë qeramike me ngjyra dhe tulla balte që mbartin vulat e Amun Tepi të tretë. Ekipi filloi gërmimet në shtator të 2020-s midis tempujve të Ramsesit të tretë dhe Amun Tepi të tretë pranë Luksor 500 km në jug të kryeqytetit Kairo. Ekipi tha se kishte zbuluar grupe varresh që arrihen përmes shkallëve të gvendura në shkëmb, një ndërtim i gjashëm me ato të gjetura në luginën e mbretërve. Dhe në mbyllje të edicionit, pamje pa koment që vinë nga Belgjika, ku me ardhjën e pranverës, arin të murm kanë shijuar dritën e diellit pas së gjumit. Dimëror i lën shoqërinë e tyre, por qëndronë në Euro News Albania, me njëherë pas pak në orën 20 rinë votë. Në ndiqni. Wow, that was awesome.